Një person ka shtime pistolet para gjykatës në Prishtinë, gjatë një darsme, dhe predha ka godit një djalë të ri në këmbë në pishinën e Gërmijës. Sa i përket numrit të madh të armëve në duar të popullatës është fakt. Unë mendoj që është numri më i madh se 230.000. Kto po vinë edhe të miturit shumë lehtë të armët. Mund të vlitrojnë deri në 800 metra dhe mund të godasin njerëz në shtëpitë e tyre, në dhomat e tyre, në borët e tyre dhe mos të dihet se nga po ju vjen. Në njërin nga libra që kam botu unë, pistoleta dhe revolver, unë kam bërë një matje të një rastit konkret. Një ngjarje ka ndodhur në fillim viteve pas luftës. Një person ka shtime pistolet para gjykatës në Prishtinë, gjatë një darsme, dhe predha ka godit një djalë të ri në këmbë në pishinën e Gërmijës. Dikun janë në vijë ajrore, janë mbi 3 kilometra e gjysë që ka udhthu predha dhe ka shkaktu një plagosje. Do thotë, imagjino sikur qitja kishë bo me armë të modelit të familjes AK 47 Kalashnikov që në duart e qytetarëve në posedim ilegal janë shumë të mëdha. Një zgjidhje, si me thonë, emergjente që shteti duhet ta mendoj në këtë aspekt është legalizimi i tyre. Dhejimi dhe jo ligjit të ketë kufizime për i kësaj date në këtë datë të bëhet legalizimi, mirë po ligji ta mësoj një legalizim permanent, që qytetarët që adi që i mbushët menja ta legalizoj armën që ka në posedim ilegal, ta bëj ato dhe në momentin që legalizohet, pastaj shteti ka një pasqyrë më reale sesa Zotri që Kajtazi, këto fushatat e drejta nishme, si pas jush, a kanë dhëndo një rezultat në raport me jo, armët që i ka ndërmarë dhe vetë Ministria e Brendshme? nuk kam dhënë rezultate të dukshme për arsye se e para ka pas legalizimin e armëve ka pas një çmim shumë të madh karshi mosisë së qytetarëve për ta përballuar atë. Do thotë kjo ka qenë njëri prej faktorëve. Faktori i dytë ka qenë se ka munguar një fushat sensibilizimi që banorët qytetarë të Kosovës ta bëjnë këtë punë. Pastaj ajo pjesa e armëve të mbetura në duart e personave me prirje kriminale, pastaj është më lehtë menaxhohet për arsye se policia e Kosovës, organet hetimore kanë evidenca